إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا مرشد له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد Allahun e falënderoj prej Tij falje dhe ndihmë kërkoj, dëshmoj se nuk i takon adhurimi askujt me drejtë përveç Allahut dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguari i Tij, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin rrugën e tyre deri deri ditën e Kiametit. Shumë nga njerëzit fatkeqësisht vuajnë nga një frikë e cila është frikë iluzionare, imagjinare, jo reale. Është friga prej varfërisë, friga nga bankrotimi dhe humbe dhe humbja dhe po ashtu nga ajo se çfarë do të ndodhë në të ardhmen e tyre. Kjo frikë vjen zakonisht te personat të cilët kanë probleme në brendësitë e tyre, veçanti me imanin e tyre, dhe tek ata që nuk e njohin mirë ligjin e Allahut azza wa jall dhe premtimet e Tij. Kjo frikë, siç e përmenda, nuk është frikë reale, jo që ai nuk posedon pasuri. Po është një frikë e cila vjen prej iluzioneve të tij që realisht mendja e tij i prodhon shkaku i frikës, edhe gjitha mundësitë e t'ardhmat e t'ardhmes i shef se janë negative ose të këqija, dhe realisht ai dështon para se të ndodhë dështimi i tij. Te këta persona e shef në veçanti te çështja e lëmoshës se ata janë më koprracët që nuk japin asgjë nga pasuria e tyre. Shpesh herë ndodh kur i pyet ata se pse nuk jep, arsyetimi i tyre kryesor është se kam fëmijë, Nuk e di çfarë do të ndodhë në të ardhmen dhe për nipat e mi shpresoj që të la diçka dhe ndoshta ka mundësi që pasuria ime të zhduket edhe të tretet, që nuk është realitet. Këta persona zakonisht vuajnë ma shumë se që vuajnë ata që janë të varfër, se frika nga varfëria ta jep një dhembje e cila është më e madhe se sa realisht vetë varfëria. Ata që kanë frikë se do ta humbin dhe do të bankrotojnë me mallin e tyre që e kanë nëpër banka dhe mallin e tyre që e kanë nëpër shtëpi edhe pallate edhe edhe makina e kështu me radhë, ata realisht kanë shqetësim në brendësinë e tyre që nuk mund që të përshkruhet. Dhe po ashtu edhe ata që mendojnë për të ardhmen e tyre, i shef që zakonisht brenga për të ardhmen i lëndon edhe nuk i le që të ecin para. Realisht njeriu e di se të ardhmen e di veç Allahu azza wa xhel, nuk e di askush. Njeriu nuk ka njohuri, ato njohuri që i ka janë të kufizuara sipas përvojës dhe sipas asaj që Allahu azza wa xhel e ka mësu. Po realisht ai nuk e di të ardhmen se çfarë do të ndodhë. Si do jetë, kur do ndrojë jetë, kur do martohet, Kur i biri i tij do martohet, çka do të ndodhë në të ardhmen e tij, me pasurinë e tij, me fëmijët e tij e kështu me radhë. Gjitha këto pyetje janë pyetje që realisht njeriu nuk i di. Andaj nuk duhet që ta lodhë mendjen e tij për një të ardhmen që nuk e di e ta humbë tashmen e tij edhe rehatinë e asaj që ai e përjeton në tashmen e tij. Allahu azza wa xhel thotë, Esh-shejtanu ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil-fahsha, Shejtani juve ju frikëson me fukarallëk. Dhe ju urdhëron që të bëni punë të këqija. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Kurse Allahu juve ju premton falje dhe po ashtu begati. Wallahu wasi'un alim. Allahu është i gjithëdijshmi. Ibni Abasi në komentin e këtij ajeti thotë që Allahu azza wa xhel i premtoi robërve të tij dy gjëra, faljen, faljen e gjynaheve dhe po ashtu mirësinë, begatinë e Allahut azza wa xhel, kurse shejtani e frikëson njeriun prej dy gjërave, varfërinë dhe po ashtu e urdhëron që të shkojë pas punëve të këqija. Pse shejtani ndikon te biri i Ademit deri në atë masë ai që ta ketë atë frikë? Për shkak se njeriu realisht pasurinë e do. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Ju e doni pasurinë. Dhe jepeni pas pas saj. Kjo dashuri që e ndjen i biri i Ademit në shpirtin e tij, është dashuri reale që secili prej neve e ka dhe nuk mund që ta mohojë askush. Pavarësisht a është besimtar apo jo besimtar, i devotshëm apo gjynahqar, secili e ka dhe secili e do pasurinë. Po tash varet se si e trajton atë dashuri që e ka dhe atë pasion ndaj pasurisë. Tash njeriu i cili e kupton realitetin e pasurisë dhe se e di se malli është i Allahut, ai di edhe si me trajtu çështjen e pasurisë. Prandaj edhe shef që edhe jep, edhe është dorëlirë, nuk e shtrëngon dorën e tij. Krahas dikujt i cili shejtani kur vjen dhe ja çon vesvesën dhe ja rron gjitha këto, atëherë bëhet koprac. Edhe shef që ai bëhet dorështrënguar, nuk jep. Edhe nuk është bujar, edhe jeton i tillë tan jetën e tij, derisa që dorëzoi amanetin Allahut në fund e le pasurinë me vete i merr veç veprat e tij, e çfarë vepra ka marrë njeri i cili nuk ka shpenzu në rrugë të Allahut azza wa xhel. Thoshte Ibn Abasi që shejtani vjen edhe i thot birit Ademit, thot mos shpenzo nga pasuria jote, sepse nëse ti shpenzon, nesër do mbetesh pa të, ruaje për vete, sepse ti je nevojtar. A realisht, realisht ti e di shumë mirë se deri dje nuk ke pas kurgjo. Prej ku e more atë pasuri? Kush ta dha? Ta dha Allahu azza wa xhel. Ti dje s'ke pas kurgjo, prindi s'të ka lon kurgjo. Ama hiç. Je angazhu Allahu azza wa xhel t'i ka çu gjitha sebepet. Edhe Allahu azza wa xhel të ka dhënë pasuri edhe mirësi prej anës tij. Pse atëherë deri deri në këtë çështje me ardh? Edhe shejtani me të frikësu me varfëri kur ti realisht ke, nuk ke që je i varfër. Se me qenë i varfër, shejtani nuk vjen te ti. Se te i varfër, se shejtani nuk ka çka të kërkojë atje. Ai realisht është i varfër. Ama është i kënaqur me caktimin e Allahut edhe mundohet që të ecë përpara me atë varfërinë e tij. Vuajtjet e tij janë më të vogla se sa vuajtjet e atij që posedon edhe e ka këtë problem, problemin e kësaj frike që është imagjinare në trurin e tij. Për këtë arsye Allahu azza wa xhel dhe po ashtu Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem urdhëruan që besimtari të japë lëmoshë, sepse dhënia e lëmoshës aludon që ti ke besim në Zotin tënd dhe e di që pasuria është prej Allahut dhe se Allahu do ta kompenzojë dhe do të shpërblejë për atë. Allahu azza wa xhel thotë: Innel ledhine jetlune kitab Allah. Ata që e lexojnë librin e Allahut. Wa aqamu s-salah, dhe e falin namazin. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, dhe shpenzojnë nga pasuria e tyre që ne ua kemi dhënë, fshehurazi dhe haptazi. Yerjune tijaratan lan tebur, ata shpresojnë një fitim që është fitimprurës, në te ka vetëm se dobi. Çfarë tregtie është kjo? Është tregti mes robit edhe mes Allahut azza wa xhel. Allahu thotë li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli, që Allahu azza wa xhel t'i shpërblejë për punët e tyre dhe për dhënien e tyre dhe Allahu t'u shtojë edhe më tepër nga mirësitë e tij, innehu ghafurun shekur, sepse me të vërtetë Allahu fal shumë dhe Allahu azza wa xhel është ai i cili meriton që të falënderohet. Prej këtu, prej ku realisht burojnë këto iluzione ose kjo imagjinatë që te ne zakonisht dominon, prej ku? Dijetarët thonë që kjo imagjinatë i ka katër themele, katër gjëra që janë themel, bazë. E para është friga e tepërt nga ajo që njeriu nuk e njeh dhe zakonisht anon ka, zakonisht anon ka ajo se në t'ardhmen do t'i ndodhë diçka e keqe. E ke pa njeriun kur e paramendon t'ardhmen gjithmonë e merr me rezervë. Shpeshherë dëgjojmë fjalë pesimizmi, rrallë optimizmi, se dominon mendimi i keq, jo mendimi i mirë për Allahun azza wa xhel. Se njeriu i cili ka mendim të mirë për Allahun azza wa xhel, ai ndryshe e trajton. Ai e di thotë, tamam thotë nuk është problem. Deri dje s'kam pas kurrgjë, sot Allahu më ka dhënë. Rrëzku im, rrëzku im është në dorën e Allahut, nuk është në dorën e njerëzve. Prandaj e shef që ai e trajton ndryshe. Këta persona zakonisht u vijnë këto iluzione shkaku se kanë frikë nga ajo që nuk e njohin. Enes ibn Malik thotë që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shkoi ta vizitojë njërin prej muslimanëve që ishte i sëmurë. Dhe kur e pa ai kishte pas mbet si një zog. E keni parasysh zog? Do thotë asht asht dhe lëkurë. Ka ra zaif. Edhe kur e pa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i tha atij, tha, mos ke bon ndonjë dua, mos je lut për diçka ose mos ke kërku diçka. I tha po ja Resulullah, kam kërku prej Allahut dënimin që e kam në ahiret të ma përshpejtojë në dunja. E i tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, tha subhanallah, tha i lartësuar është Allahu, po ti nuk mundesh me duru atë dënimin e Allahut, pse po e kërkon në dunja? Atë dënim Që ke për me marrë në ahiret, e realisht kërko falje prej Allahut. Pse po e kërkon ndëshkimin? E i tha, Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i tha, pse nuk thave Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaben nar. O Zot, më jep nga të mirat e tua në dunja dhe po ashtu nga të mirat e tua në ahiret dhe na ruaj nga ndëshkimi i zjarrit. M'i jep të mirat e tua, gjitha ato të mira në dunja, pasuri, grua të ndershme, fëmijë të mirë, të ndershëm, gjitha dhuntitë që njeriu i shpreson edhe i do. Allahu ka, kërko prej tij se Allahu t'i jep. Dhe m'i jep të mirat e tua në ahiret, mbrom nga ndëshkimi jot ditën e Kiametit dhe po ashtu prej momentit që futem në varr. Gjitha këto i përfshin kjo dua. Dhe pastaj Enes ibn Malik tha që Pejgamberi u lut për ta dhe u shëru. Kryesor, ky person pse erdhi deri në këtë gjendje që e kishte? Nga ajo që nuk e dinte dhe nuk e njihte dhe shqetësimi i madh i tij që e kishte që e barte në shpirtin e tij. E dyta është dobësia e tevekulit, mbështetjes në Allahun Azza wa Jall. Kur njeriu e harron që Allahu është furnizuesi, Edhe mendon që njeriu është ai i cili e mbon rrëskun e tij në dorën e tij, atëherë gabon rëndë. Për këtë arsye shef që njerëzit mërziten kur njerëzit i privojnë nga pasuria. Dhe harrojnë që ai i cili furnizon është Allahu Azza wa Jall. Kjo është arsyeja se pse njeriu e braktis edhe namazin e tij, e braktis edhe xhumon e tij vetëm se Padroni i tij i thotë që ti nuk ke drejta me u fal dhe nuk ke drejta për me shku në xhuma. Ti duhesh me qëndru në punë. Ti je musliman. Ti e di që rrësku është në dorën e Allahut. Po vallahi thotë kam nevojë. Ne gjithë kemi nevojë. Edhe unë kam nevojë. Edhe ti ke nevojë. Po na jemi këtu. Për shkak se na e dimi që e kemi obligim me qenë sot këtu. Dhe e dimi që duhet namazin me fal. Dhe para se me shku i kërkojmë kërkesat e tona, se ne jemi musliman. Edhe është e drejtë e jonë e plotë. S'ka, s'ka kush ta cenon. E nëse një i ashtuquajtur musliman thot, po ti nuk mundesh me u fal, tamam thu Allahu shpërbleft për të mirë. Selam aleikum, aleikum selam. Shkon kërkon punë tjetër. Po valla be hoxh, punë e mirë. Po ama pyetja është xheneti jot o musliman. Ama ti kur e ki bindjen se rrosku është në dorën e tij, normalisht që ti i le. Ai i cili e ka bindjen ndryshe se rrosku është në dorën e Allahut dhe se nuk ka mundësi askush me ta marrë rroskun tënd, atëherë ndryshon krejtësisht perceptimi jot mendjen tënde. Prandaj thoshte Omer ibn Khattabi se pejgamberi sa sem thotë e kam dëgjuar pejgamberin duke thënë nëse ju i mbështeteni Allahut ashtu siç e meriton që t'i mbështeteni atij, Ju do të furnizoheni ashtu siç furnizohet shpendi, i cili gdhihet në mëngjes, e ke pa shpendi kur del në mëngjes sabah nga foleja e tij, del i uritur, kthehet i ngopur. Çudi. Kush e furnizoi atë? Zoti i tij, i cili është Zoti im edhe Zoti jot. E do thotë krejt është në pyetje tevekuli. Nëse ti e ke bindjen e plotë, s'ka mundësi me të ardhë imagjinatë e tillë edhe ti m'u frikëzu nga fukarallëku. Asesi kurrë, asnjëherë kurrë. Ama duhesh veç bindjen pak me ndryshuar, edhe ti m'u forcu. E treta prej problemeve janë krahasime shoqërore, në veçanti ato që janë të dukshme. Kur njeriu bën krahasime në jetën e tij dhe shikon një person i cili është ma lart se sa ai, e shef një pasanik, lakmon, kur e shef varfërin frikësohet, se pamja e tij normal që është vujtje, varfëria nuk është e lehtë, nuk është e mirë, dhe askush nuk nxit për varfëri. Mirëpo, njeriu kur e shef frikësohet te tjetri lakmon, atëherë ndryshon perceptimi. Atëherë vjen edhe frika që normalisht e shqetëson. Pejgamberi sa sem prandaj thoshte, shikoni atë i cili është poshtë juve, mos e shikoni atë që është ma lart se sa ju, sepse në këtë formë nuk i mohoni dhuntitë, mirësitë e Allahut azza wa xhel. Kur e shikon një i cili posedon ka, atëherë çka bën lakmon, tamam lakmon, ama a ja vlen ti tash me braktis krejt fetarinë tënde për dunjon, që është realisht kalimtare një periudhë e shkurtër, edhe pastaj do të vijë momenti i vdekjes, se s'ka mundësi për me ik, edhe ke me i braktis gjitha, e braktis fenë tënde, për dunjon tënde. E ma e mira shikoje atë i cili është poshtë teje, se kur i shikon atë i cili është poshtë teje, thuj elhamdulillah, Allahu më paska dhënë shumë, paska shumë ma keq se sa une. Ama kur i shikon dikë i cili është gjith, gjithmonë ma nalt, thu, ha të punoj të bona si ai. Ha të arri, bona ma i mirë se sa ai. Nuk është problem nëse i kërkon Allahut. Thu jo Zot më jep. Si ky ose edhe ma tepër, nuk është problem. Ama jo me shitën fenë tënde për dunjon tënde. E andaj çdo herë kur është në pyetje dunjoja, shikoj atë i cili është poshtë teje, mos e shiko atë i cili është ma lart se sa ti. Kur është në pyetje ibadeti, shikoj çdo herë atë i cili është ma, ma i mirë se sa ti. E mos i, mos e shiko atë i cili është poshtë teje. Se kur e shikon atë i cili është poshtë teje, veç atë duket sikurse me qenë sahabe. Thu, mashallah, unë kush jam? A më kupton, ti ki shku me një vend që janë gjynahqar, zinaqar, alkooliqar, komarxhi, edhe ti nuk i ban gjithë ato, ti thue, mashallah, jam ma i miri, xhenetli. Ama kur qëndron mesin e devotshmëve, duket vetja sikurse me qenën ma i keqi, ma i shëmturi në mesin e tyre. Andaj çdo herë kur është në pyetje ibadeti, shikoj atë që është ma lart se sa ti. Kur është në pyetje dunjaje, shikoj çdo herë atë i cili është poshtë teje. Dhe e fundit, Është përvoja, përvojat e hidhura, realisht personi ka pas përvoja në jetën e tij, po nuk i kanë dalë suksesshme, edhe ju kanë mbjellë në kokën e tij këto dështime. Dhe personi tash frikësohet, çdo herë kur është në pyetje diçka rreth të ardhmes tij ai ka frikë se do dështoj, nuk kam mundësi me arrit sukses e kështu me radhë. Enes ibn Malik tha që i kam shërby Pejgamberit alejhi selam për 10 për 10 vite të tëra dhe e kam dëgju shpesh herë Duke e përsërit këtë lutje, një lutje që është lutje madhështore, ku Pejgamberi alejhi selam thoshte, Allahumme inni e'udhu bike min el hemmi wal hazeni, O Zot kërkoj mbrojtje nga shqetësimi dhe nga trishtimi, wal axhzi wal keseli, dhe nga paaftësia dhe dembelia, wal bukhli wal xhubni, dhe nga friga dhe nga kopracia dhe friga, wa min dhala'i dejni wa ghalabati rrixhal. Dhe nga zhytja në në borxhe dhe shtypja e njerëzve. Kjo hadith është shumë interesant. Sepse prej fillimit, nëse e merr e mediton mirë, Pejgamberi alejhi selam fillimisht ka kërku mbrojtje nga shqetësimi e trishtimi. Ku çon shqetësimi e trishtimi? Personat që kanë shqetësim, trishtim, a i sheh tu punu? Rrallë. Ku çon? Çon përtaci, çon dembeli. Pastaj ku çon përtacia dembelia? Ku çon? Çon kopraci, se s'ke. Edhe frigohesh, ke tutë, trembesh, pastaj ku çon ajo? Çon në marrjen e borxheve, edhe pastaj vijnë borxhlitë ta kërkojnë borxhin. Edhe kjo është shtypja e njerëzve. Është zinxhir që Pejgamberi alejhi selam e ka transmetu, Pejgamberi alejhi selam e ka përcjell qartë që besimtari ta kuptojë realisht fillimi si është dhe ku është përfundimi i atij. Andaj nëse besimtari i mbështetet Allahut dhe i lutet me këto lutje, e lejon Allahu të përmirësohet çështja e tij, e lus Allahun që të përmirësojë çështjen tonë, wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Elhamdulillahi rabbil alamin wa salli wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. A ka ilaç për këto imagjinata dhe për këto iluzione? Padyshim. Tema është shumë e gjerë. Unë veç kalimthi shkurtimisht do i përmendi me lejen e Allahut azza wa jall. E para është përforcimi, përforcimi i tevekulit, tevekulit real. Tevekuli është mbështetja në Allahun azza wa jall, do thotë që ti merr sebepat, ama normalisht që i mbështetesh Allahut, se pa mbështetjen në Allahut nuk ka mundësi. Nëse ti veç i mbështetesh Allahut dhe i braktis ato vepra tan ditën ke me pa njeriun tu qëndru në xhami, po kurrë nuk punon. Normalisht nëse rrin në xhami gjithë ditën edhe nuk punon, nuk vjen dinari dirhemi prej qielli, nuk zbret. Po dush patjetër me marrë sebep, po dush me punu. Punon, angazhohesh edhe i merr sebepet edhe hec përpara. Mirëpo tevekuli çka do të thotë? Ti mbështetesh Allahut plotësisht, se s'ka mundësi rrëskun tan me ta marrë askush hiç. S'ka mundësi, rrësku jot është caktum dhe do vijë me lejen e Allahut. Pavarësisht asaj që ballafaqohesh në përditshmëri, sfida të ndryshme, probleme, ndryshime, probleme ekonomike, megjithatë mendim të mirë për Allahun. Do bëhet mirë. Do bëhet mirë me lejen e Allahut. Patjetër ka m'u bë. Mos sot nesër, pas 5 viteve, pas 10 viteve, do bëhet mirë. Allah azza wa jall na e përshkroi një rast shumë interesant për Musën alayhis salam. Besoj që të gjithë e keni dëgjuar ose e keni lexuar vet. Ku Allah azza wa jall e përshkroi rastin kur Musa alayhis salam ikte prej Firaunit dhe ushtrisë së tij me parinë ose me Beni Israil, edhe u nisën për Egjipt. Rrugës normalisht u ndalën te deti. Dhe Allah azza wa jall e përshkruan rastin dhe thotë Felemma teral xhem'ani kale ashabu Musa inna le mudrakun. Kur u takuan dy palët, shokët e Musait ose do thotë pala që ishte me Musain, thanë që neve neve na zun. S'kemi ku me shku përpara detin. Ku do të shkojmë? Mirëpo në mesin e tyre kush ishte? Musa alayhis salam. Pejgamberi i Allahut azza wa jall. Bindja e tij në Allahun ishte shumë e lartë. S'kishte mundësi një pejgamber mos e pas tevekul tillë. Çfarë tha Musa alayhis salam? Tha kale kella inna ma'iya rabbi sayahdin. Tha kurrsesi me mua është Zoti, ai do të më udhëzojë. Ai më tregon se çka me vepru. Kjo bindje është shumë e lehtë me shqiptu, apo po me zbatu është e rëndë. Për shkak se realisht kur ballafaqohesh me një problem, momentin e parë ti e shef se dështon. Momentin e parë me ta ndal rrugën dikush, menjëherë, pse, si, ku e di unë çka, akuza, qortime, sharje, ofendime. Me thonë mirë, tamam, hamdulillah. A u kry, nëse më ka bo padrejtësi, vjen me mos u mërzit. Që ti ke Zot që është i drejtë dhe gjykon me drejtësi, dhe s'ka mundësi Allahu me lënë robin e vet ashtu. E Musa tha, kella, tha inne maije rabbi sejehdin. Tha e kam një Zot, i cili do të më udhëzojë dhe ashtu ndodhi, e dini gjithë, do thotë që Allah azze ve xhel i dha urdhër që t'i bie detit, çat u ça dhe pastaj kaluan, që për dikan është e paima, e pakapshme, po nuk është iluzion, është realitet, sepse ashtu ka ndodhur. E dyta, si ilaç, është besimi në kadanë dhe kaderin. Besimi në Allahun azze ve xhel përcaktimet e tij, se Allahu azze ve xhel e ka përcaktu rrëskun tonë, s'ka mundësi me të godit, ajo e cila nuk është shkrujt, dhe s'ka mundësi, s'ka mundësi mos me pas prek diçka që nuk ka shkrujt. Çdo sen është e shënuar. Qartë, nëse Allahu e ka caktu me qenë i varfër, do jesh. S'ka mundësi me ndryshu, veç Allahu nëse e ka caktu ti me qenë pasanik. Ta do thot tash që ti me mbet jo, e jo që është mi marrë sebepat, se njeriu nuk e di, ndoshta je i varfër, ama je zemërgjanë me vëlla, bujar, je, je domethonë një person i cili, je i knaq me caktimin Allahut, kjo ta mundëson xhenetin Allahut. Realisht njeriu nuk e di se çka është më e mira për të. Sprovë më e rëndë është pasuria se sa varfëria. Sprovë më e rëndë është pasuria dhe rahatia se sa varfëria, se sa varfëria edhe nganjëherë nevoja. Për shkak se njeriu kur është i varfër e kujton Allahun, kur ka pasuri e harron Zotin e tij. E Allahu e di që për ty më e mira për me hi në xhenetin e Allahut është varfëria. Allahu ta jep një lloj varfërie pasurinë tënde, në ekonominë tënde nuk je shumë i pasur, ama je i pasur në zemër. E je burrë, elhamdulillah, e adhuron Allahun azze ve xhel, thu krejt mirat e dunjos i kam. Dikush e ki pa, ka pasuri shumë, asnjëherë nuk është i kënaqtë. Vazhdimësi shqetësime se do t'i pakësohet pasuria, do bankrotojë nesër, nuk e di çka do të bëjë nesër pasuria e tij, ku do shkojë, se s'ka ku me marrë, në varësën e merr, frigohet fëmijët e tij mos ta keqpërdorin ose ku e di unë çka. Gjitha këto janë shqetësime. E andaj kur je i mbështetur në Allah, i kënaqur me përcaktimet e Allahut. Alhamdulillah. E treta, falënderimi i Allahut azze ve xhel, falënderimi i shton dhuntitë. La in shakartum la azidannakum. Nëse ju falënderoni, unë ua shtoj. Nëse ju falënderoni, atëherë mos u frikso, se Allahu azze ve xhel do ta shtojë pasurinë me lejen e Allahut azze ve xhel. Edhe e katërta, njeriu nganjëherë duhet me i bë update. pak formës mendimit. Do thotë ai mendon tamam, ama duhet me i bo ka pak update. Update do thotë me ndryshu formën e mendimit. Ka mundësi kur njeriu dështon ndonjëherë me thonë dështova. Po ndryshoje fjalën, veç thuj në të ardhmen a do të dështoj thuj do mësoj. Ka dallim apo? Se me thonë do të dështoj edhe do mësoj, realisht edhe dështimi është mësim, ama ta jep një derë Një derë çelë e ke, derë optimizmi se në të ardhmen vazhdon. Unë do mësoj, nuk do e përsëris njëjtin gabim, ama kur dështoj më dikur e braktisi apo e ka dallim mes këtyre dy fjalëve. Edhe pse janë realisht ti kur dështon edhe mëson, ama njeriu kur e programon trunin e tij fjalën dështim, më mbetet i dështum. A kur thotë do mësoj, atëherë me lejen e Allahut do të ndryshoj. Andaj Mos e lodh veten tënde për t'ardhmen që nuk e njeh edhe duke e braktis ose duke e humb realisht rehatinë, qetësinë e tashmës që e ke. Se kjo rehati që e ke nuk paguhet me kurrgja. Realisht varfëria reale nuk është varfëria e pasurisë, e madhe, po është varfëria e humbjes qetësisë, e rehatisë shpirtërore. Prandaj i shef Ka njerëz shumë që janë pasanikë, po kanë nevojë për qetësi, rehati, edhe andaj shpenzojnë pasurinë e tyre në ilaçe vetëm e vetëm që t'i qetësojnë shpirtrat e tyre. Po nuk kanë mundësi. E shef një i cili nuk ka bukë për me hangër, po është i kënaqur me caktimet e Allahut. Shpirti i tij është elhamdulillah në kulm. I kënaqur me caktimet e Allahut edhe nuk as bilem që i shkon mendja aty. Kjo është dallim shumë i madh. Andaj nuk ja vlen për me hup qetësinë e sotit për një gjë e cila qetëson që ti realisht nuk e di ka me se më thoshte, nuk është pasuri reale që të kesh mall shumë, po pasuri është që ta kesh shpirtin tënd të pasur. A është varfëria e rëndë? Varfëria është e rëndë, s'ka dyshim. Askush nuk është duke nxitë varfëri. Normalisht që besimtari Është mirë nganjëherë ta paramendojë, ta dijë çka është varfëria, sepse varfëria nuk është e lehtë, është e rëndë, Pejgamberi alejhi selam kërkonte mbrojtje dhe thoshte Allahumme inni eudhu bike minel kufri vel fakri. O Zot kërkoj mbrojtje nga kufri dhe fukarallëku. Fukarallëku ka mundësi me çu n'kufër. Çon, nëse s'ke iman çon. Thoshte Pejgamberi alejhi selam Allahumme inni eudhu bike minel fakri wa minel dhilleti wa minel qille. Thoshte o Zot kërkoj mbrojtje nga varfëria dhe kërkoj kërkoj mbrojtje nga poshtërimi dhe nënçmimi i njerëzve. Dhe po ashtu nga pakësimi i veprave të mira, thoshte Pejgamberi alejhi selam, El jedul ulja, dora e cila jep, ajo e larta. Ahabbu min el-yedi sufla, thoshte është më e dashur dhe më e mirë se sa dora e poshtme. Ajo që jep është dora e lartë, ajo që merr është dora e poshtme, ai i cili jep është më e mirë. Normal që është më e mirë, s'ka dyshim. Andaj askush nuk nxit varfëri. As Islami nuk nxit varfëri. Islami nxit, Islami nxit pasurinë e shpirtit. Kjo është shumë me rëndësi. Edhe Islami nxit që besimtari ta kuptojë realitetin e dunjos se ka mundësi me qenë i varfër, ka mundësi me qenë i pasur dhe me qenë i kënaqur me caktimin e Allahut. Edhe kur je i varfër, edhe kur je i pasur, edhe me me pas mendim të mirë për Zotin tënd. Dy situata. Edhe me qëndru, me qëndru do thotë deri në fund ashtu, sepse realisht njeriu ndryshon, qenia ndryshon. Sot është i pasur, nesër bëhet i varfër. Sot është i varfër, nesër do bëhet i pasur. Askush nuk e di. Andaj ne e lusim Allahun që Allahu të na mundësojë që të jemi të kënaqur në çdo gjendje që e përjetojmë, rehati apo në vështirësi. Dhe lusim Allahun që Allahu azza wa xhel t'i pasurojë gjokset e tona, para se para se t'i pasurojë duart e tona edhe xhepat e tona. Lusim Allahun azza wa xhel që Allahu azza wa xhel atyre që ua ka dhënë, Allahu azza wa xhel t'ua mundësojë që të japin sa më tepër për këtë fe edhe të japin për këtë realisht të japin për veten e tyre sepse ata realisht e kanë E kanë do thotë si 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 një vepër e cila do mbetet me ta deri ditën e Kiametit edhe lus Allahun azza wa xhel që të na mbrojë nga varfëria, të na largojë frikën nga varfëria dhe lus Allahun azza wa xhel që çdo musliman dhe muslimane të gjallë të vdekur Allahu azza wa xhel të i mëshiron. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimus salat.